Ndërsa, dita e protestës së opozitës afron, informacionet për tensionim të situatës vijojnë të qarkullojnë, por ndërsa të gjithë kanë qëndrime të ndryshme lidhur me këtë çështje, ministri i Brendshëm ka zgjedhur të mos komentojë. Kjo është një çështje që mbetet për të pa. Duke u referuar procesit zgjedhor, ministri Fatmir Xhafa i ka siguruar nga Shkodra se policia e shtetit nuk do të përfshihet në këtë proces, duke u përgjigjur kështu akuzave të opozitës për manipulime të mundshme. Zgjedhjet në përgjithësi i garanton kushtetuta, i garanton ligji. Dhe policia është në funksion të respektimit dhe zbatimit të kushtetutës, në funksion të zbatimit ligjit. Dhe policia thjesht dhe vetëm bën detyrat që i ngarkon ligji. Në ditën kombëtare të drejtësisë, për ministrin Petrit Vasili, pengesë për reformën në drejtësi është ngërçi politik. Për jetimin e një krize politike, e cila jo vetëm që pengon reformën në drejtësi, jo vetëm që mund pengojë dhe ndikon në zhvillimin ekonomik, jo vetëm që ndikon dhe influencon negativisht në paqen sociale, pra ka një ndikim të shumëanshëm. Ndaj zgjidhja sa më shpejt dhe më konstruktive e konfliktit dhe krizës politike është në të mirë të gjitha këtyre drejtimeve që unë citova. Për te politikës, një tjetër çështje e diskutuar në Shkodër ka qenë ajo e luftës kundër kanabisit, që çojnë në ndryshimet në strukturat e policisë. Ministri Xhafa i ka cilësuar Shkodrën një lazarat të harruar nga shteti. Zonat caktuara mund t'i konsiderojë edhe si lazarati me kanabis. Në vite të tëra, në ndërkohë që flitej për lazaratin, shpeshherë harronim që kishin një lazarat këtu në Shkodër. Absolutisht jeni të bindur. Shqipëria për vitin 2017 nuk do figurojë më në hartën e kultivimit të kanabisit. Dy ministrat morën pjesë në inaugurimin e gjykatës së re të apelit në Shkodër, një investim i qeverisë shqiptare me vlerën 96 milion lekë.